kryetare, të nderuar antar të këtij këshilli, të nderuar të ftuar, nderuar zoti ambasador, unë mendoj që sot është një mbledhje e radhës së këshillit dhe për mos t'ju marr shumë kohë në çeljen e kësaj mbledhje, doja thjesht të ripërsërisja ato gjëra që diskutuam dje në seancë plenare, kur prezantuam punën, raportin e punës tonë në vitin e kaluar. Se sa e rëndësishme është kontributi se cilit antar, pra jo vetëm kolegëve parlamentar, por dhe juve drejtues të institucioneve të pavarura, për të thelluar më tej, forcuar më tej progresin e Shqipërisë në integrimin evropian, i cili tashmë është, duket që është një vullnet i palëkundur dhe shumë i prekshëm. Shumë i prekshëm. Natyrisht mund të ketë edhe qasje, të cilat për ne si shumicë parlamentare nuk janë qasje të dura, siç mund të jetë asimilimi, pra ta trajtojmë integrimin evropian si një asimilim ku ne humbasim çdo vlerë tonën shoqërore, kombëtare dhe fillojmë edhe sillemi si ekspert të integrimit, por dhe nga ana tjetër ta trajtojmë integrimin si tribalizëm politik ku të ruajmë fisin ton politik nga ajo që të gjithë e kemi pritur, që është drejtësia europiane si vlera bazë e këti realiteti. Por ndërkohë, integrimi presupozon që ne sjellim më shumë se sa marim në bashkimin evropian. Dhe të tilla janë çdo përpjekje institucionale, qoftë parlamentit Shqipërisë, qoftë institucioneve ligjzbatuese, të cilat unë jam i bindur do t'i paraqesin vet antarët e këtij këshilli, siç është drejtuesi i strukturës posaçme antikorrupsion, siç është prokurori i përgjithshëm, siç është inspektori i lartë i drejtësisë që në fakt nuk e shoh, do na bashkohet në një moment të caktuar, siç është krye negociatorja që kanë bërë një punë të mrekullueshme për të konsoliduar integrimin si një realitet tashmë, që e prekim të gjithë. E prekim në luftën kundër korrupsionit, e prekim në luftën kundër krimit të organizuar, e prekim në parafrimin e legjislacionit ton, dhe së fundmi kemi filluar të prekim dhe në dialogun politik, i cili na kishte munguar për ca kohë. Kështu që për ta mbyllur, për t'i uruar dhe ambasadorit Gonzato një përjetesë të veçantë dhe interesante si mysafiri këtij këshilli, i uroj mbledhjes së sot me punë të mbarë dhe debate sa më të frytshme. Faleminderit.